Qendra për shëndet publik Manastir njofton qytetarët e komunës së Korçovës se sot dhe nesër 23-24 qershor në orët e pasdites, duke filluar nga ora 20 deri në orët e hershme të mëngjesit, ekipi i qendrës për shëndet publik Manastir do të kryej dezinfektim toksor kundër mushkonjave. Nga qendra për shëndet publik Manastir njoftojnë se është e nevojshme që bletarët të ndërmarrin hapa konkret për mbrojtjen e bletëve. Nëse kushtet atmosferike nuk lejojnë kryerjen e trajtimit, dezinfektimi do të bëhet ditën e nesërme, kur kushtet atmosferike janë më të favorshme, thonë nga qendra për shëndet publik Manastir. Për më shumë informata, qytetarët mund të drejtohen në numrin e qendrës për shëndet publik ose në numrin e telefonit 047-208-100 dhe 047-208-120.